Ish presidenti sloven Borut Pahor, i cili mund të pasojë Rosalaj, që aksi dërguar i posaçëm i BE-s për dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, po përgatit kornizën e draftit për vazhdimin e bisedimit mes dy palëve. Si thuhet në profilin e Pahorit në rrjetin social X, ai fillimisht dëshiron të koordinojë këtë plan me Josep Borrell dhe dy vendet anëtare të BE-s, veçanërisht vendet e Quintit. Pikërisht për këtë, Pahor nuk do të përgjigjet pyetjeve të shtypit dhe kërkesave për intervista që i merr në pritje të rolit të kandidatit dhe përfaqësues special të Bashkimit Evropian për dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës dhe çështjeve tjera rajonale. Ish-presidenti Pahor është duke përgatitur një plan dhe një kornizë për vazhdimin e dialogut, apo dëshiron që fillimisht ta koordinojë atë me përfaqësuesin e lartë për politikën e jashtme dhe sigurinë të Josep Borrell dhe dy vendet anëtare të BE-s, veçanërisht me vendet e SPES-i, sipas profilit të ish-presidentit slovenis.